Atë Gjergj Fishta lindi 154 vjet më parë, më 23 tetor të vitit 1871, në fshatin Fisht të Zadrimës. Fishta ishte një nga figurat më të mëdha të letërsisë dhe kulturës shqiptare që njëherësh konsiderohet si Homeri i letrave shqipe. Mësimet e para i mori në seminarin franceskan të Shkodrës. Studimet e mëtejshme i ndoqi në Bosnje, në disiplinat e filozofisë dhe të teologjisë. Fishta që drejtori i parë shqiptar i shkollës franceskane. Në drejtimin e tij u mundësua që shqipja të përdorej në katedër si gjuhë mësimi. Si përfaqësues i shoqërisë Bashkimi, mori pjesë në kongresin e manastirit dhe në cilësinë e kryetarit. Drejtoi veprimtarinë e komisionit të alfabetit. Në vitin 1913, themeloi revistën letrare kulturore Hylli i Dritës. Gjatë luftës së parë botërore, bashkëthemeloi me Luiq Gurakushin Komisin Letrare, që kishte për qëllim krijimin e gjuhës letrare kombëtare. Gjatë vitit 1920 u caktua sekretar i përgjithshëm i delegacionit shqiptar në konferencën e paqes në Paris. Po atë vit u zgjodh deputet i Shkodrës. Mori pjesë në revolucionin e qershorit 1924. Për kontributin e dhënë në lëmin e edukimit, të letërsisë dhe të fesë, Fishta mori dekoratën Phoenix 1931, si edhe u bë antar i Akademisë Italiane në 1939. Vepra që përjetësoi figurën e tij si krijues është epika Lahuta e Malcis, së cilës i kushtoi 40 vjet punë. Atë Gjergj Fishta ndërroi jetë në vendlindje, në Shkodër, më 30 dhjetor të vitit 1940.